Përshëndetje, jemi në një orë përsëritje njohurish dhe konceptesh në pjesën e elektricitetit. Le të shohim cilat janë konceptet kryesore që kemi trajtuar në pjesën e elektricitetit. Së pari ne kemi trajtuar elektricitetin statik dhe përpara se të trajtonim elektrizimin e trupave, kemi parë vetë kuptimin e ngarkesës elektrike. Çfarë është ngarkesa elektrike? Është ajo madhësi fizike që karakterizon aftësinë e një trupi për të bashkëvepruar me forca elektrostatike. Ngarkesa elektrike është një madhësi skalare. Ngarkesa elektrike e një trupi mund të jetë pozitive ose negative, ajo matet ose shprehet me kulon. Dhe themi që e shënojmë kulonin me C. Ngarkesa elektrike e elektronit është 1 + 6 = 10^-19 kulon. Është ngarkesa elektrike më e vogël që njohim ne në natyrë. Atëherë si është i ndërtuar atomi? Kemi treguar këtu pamjen e atomit të karbonit. Atomi i karbonit është i ndërtuar nga 6 protone dhe neutrone në bërtham, e cila ka ngarkesë pozitive. Dhe përreth bërthamës vërtiten elektrone, po aq elektrone, sepse dim që atomi është elektroasnjarës, të cilët kanë ngarkesë negative. Protonet kanë ngarkesë të barabartë me elektronet, në vlerë të barabartë, por me shenjë të kundërt. 1 + 6 = 10^-19 kulon pozitive protonet, elektroni e ka -1 + 6 = -19 kulon. Atëherë, nëse një trup elektrizohet, po qoftë edhe ionet, atomi mund të kthehet në një ion nëse ai jep ose merr elektrone. Atëherë ngarkesa totale që fiton, ngarkesa është shumë fish i ngarkesës së elektronit. Shenja pozitive është në rastin kur ai jep elektrone dhe negative kur merr elektrone. Numri i ngarkesave që ka dhënë ose ka marrë shumëzuar për ngarkesën e elektronit. Por çfarë thot ligji i ruajtjes së ngarkesës elektrike? Gjatë çdo bashkëveprimi elektrostatik midis trupave, shuma e ngarkesave të tyre mbetet konstante para dhe pas bashkëveprimit. Ky është ligji i ruajtjes së ngarkesës elektrike. Atëherë, thamë që të elektrizojmë një trup ose t'i japim ngarkesë elektrike një trupit, duhet t'i marrim ose t'i japim elektrone kujt, atomeve të lëndës së tij. Atëherë, kuptojmë dhënje nëse marrjen elektroneve me elektrizim. Po cilët janë mënyrat e elektrizimit? Këtë tabelë kemi trajtuar edhe më parë. Të shikojmë në këtë tabelë. Kemi metodën e ngarkimit ose të elektrizimit. Kemi ngarkesën fillestare të trupave, kontaktin midis trupave. Kemi lëvizjen e elektroneve. Si realizohet lëvizja e elektroneve? Janë vetëm ato që lëvizin gjatë procesit të elektrizimit. Dhe në fund ngarkesën përfundimtare që fitojnë trupat gjatë procesit të elektrizimit. Le të shikojmë procesi i elektrizimit me fërkim. Kur dy trupa fërkohen me njëri tjetrin, atëherë fillimisht janë të dy pa ngarkesë, po shohim kontaktin midis tyre, sa më shumë kontakt. Ky proces kur realizohet, të flokun gjatë ditëve të ngrohta të verës, kur ne krijemi krëri dhe floku elektrizohet, sepse vëmë re që ato fillojnë të atërheqin njëri tjetrin. Apo rrobat tona, apo makina gjatë lëvizjes me shpejtësi madhe mund të elektrizohet dhe ne mund të ndiejmë një lloj shkarkesë elektrike kur prekim trupin metalik të makinës. Atëherë nga objekti, nga si lëvizin elektronet, nga objekti që ka më pak lidhje të elektronet të objekti që ka lidhje më të fortë të elektroneve në atom. Po ngarkesat që fitojnë janë ngarkesat të kundërta. Ja ku i kemi ngarkesat e kundërta që kanë fituar shufra dhe copa gjatë procesit të fërkimit. Atëherë shufra ka fituar një ngarkesë negative. Shikojmë kemi elektrizimin me takim. Një trup është i ngarkuar dhe tjetri është i pangarkuar, sepse po flasim për elektrizim të një trupi të pangarkuar. Atëherë tjetri duhet jetë i ngarkuar gjatë procesit të elektrizimit me takim. Dhe ngarkesa elektrike kalon nga njëri tek tjetri, takimi është i shpejt, nuk flasim për proces të fërkimit gjatë elektrizimit dhe gjatë elektrizimit me takim. Ngarkesa kalon në mënyrë të tillë që t'i bindet kujt ligjit të ruajtjes së ngarkesës elektrike. Shuma e ngarkesave përpara duhet të jetë e barabartë me shumën e ngarkesave mbas, po me shumën, jo se secili prej tyre merr ngarkesë të barabartë. Kjo do të varet nga karakteristikat e trupave që takohen, trupave përçues me njëri tjetrin. Ngarkesat janë me shenjë të njëjtë, pra në dallim nga fërkimi me
procesi elektrizimi me fërkim, këtu fitohet ngarkesë me shenjë të njëjtë në përfundim të procesit të elektrizimit me takim. Atëherë shohim elektrizimin me induksion, ose në, me ndikim, ose në largësi. Nuk ka nevojë që trupat të takohen gjatë elektrizimit me induksion. Ne në fillim kemi një rastin e një trupi i cili është elektroasnjanës. Çfarë ndodh? Njëri trup është i ngarkuar dhe tjetri është i pangarkuar, pra ne kemi këtu një shufër të pangarkuar. Por pranë saj afrojmë një shufër të ngarkuar, pra është e rëndësishme të kemi parasysh që realizohet me afrim, jo me takim, pra këtu s'ka fare kontakt, nuk kanë kontakt trupat me njëri tjetrin. Atëherë gjatë këtij procesi ku ne nuk kemi kontakt të trupave me njëri tjetrin, çfarë ndodh? Pse mbetet ky trup i ngarkuar në përfundim? Ose kur përfundon procesi, kur në prani të trupit të ngarkuar që afrohet, ne realizojmë atë që quhet procesi i tokëzimit. Dhe si tregohet procesi i tokëzimit në figurën tonë? Shikoni, procesi i tokëzimit paraqitet me këtë fije në holl që ka lidhur me tokën simbolikisht. Kur afrohet kjo shufra ngarkuar negativisht, shufra jonë që është lidhur me tokën, elektronet që janë larguar në maksimum në pjesën më të largët në lidhje me shufrën që po realizon elektrizimin, do të shkojnë drejt tokës. Dhe çfarë ndodh në fund të procesit? Mbetet shufra që donim të elektrizonim, mbeti e ngarkuar pozitivisht. Atëherë, si do të ndodhi procesi i lëvizjes e elektroneve? Në qoftë se ne afrojmë një trup pozitiv, atëherë elektronet nga toka do të vinë drejt trupit që po elektrizohet. Por nëse ne afrojmë trupin që kemi afruar, e kemi të elektrizuar negativisht, si që ishte rasti ynë, pra ne afruam një shufër të ngarkuar negativisht, elektronet do të shkojnë drejt tokës. Pra, themi ne që afrohet shufra negative, elektronet largohen. Afrohet një shufër pozitive, elektronet vinë nga toka drejt trupit që po elektrizohet. Atëherë, çfarë ngarkesash fituan? I kemi ngarkesat me shenjë të kundërt. Pra, trupi u elektrizua duke patur përfundimisht një ngarkesë me shenjë të kundërt me trupin që realizoi procesin e elektrizimit. Tani kalojmë tek fusha elektrostatike, sepse trupat e ngarkuar me elektricitet që kanë ngarkesë elektrike, kanë aftësinë që të bashkëveprojnë me njëri tjetrin. Çfarë është kjo fusha elektrostatike? Hapësira përreth çdo trupi që është i ngarkuar me ngarkesë elektrike përmban këtë aftësinë e tij për të bashkëvepruar me forca elektrostatike dhe themi që kjo përbën një fushë elektrostatike. Pra, nëse ne afrojmë të ky trup, trupat të tjerë që janë të ngarkuar, ata do të ndijnë ndikimin e fushës elektrostatike të trupit që jemi duke studuar dhe që ka ngarkesë elektrike. Po si e bëjmë paraqitjen e fushës elektrostatike në mënyrë skematike për të patur një ide se si orientohet forca, si do reagojë një trup tjetër i ngarkuar nëse është në pranitë të një fushe që e kemi duke studuar, ne përdorim ato që quhen vija të fushës elektrike. Vijat e fushës elektrike nuk janë vija që i shohim përreth një trupi që ka ngarkesë elektrike. Ato janë spari vija të menduara që ne i përdorim për qëllime studimi, vija imagjinare. Themi drejtimi i këtyre është tangent me vektorin e intensitetit të fushës elektrike. Vektori i intensitetit të fushës është vetë vektori i fushës që tregon karakteristikat e fushës. Kahu i tyre është i njëjtë me kahun e fushës elektrike ose të vektorit të intensitetit. Dëndësia e tyre është përpjestimore me vlerën e fushës. Sa më e dëndur të jenë vijat, aq më e fuqishme është fusha. Pra kur ne afrohemi trupave të ngarkuar, dëndësia e vijave është më e madhe. Ato dalin nga ngarkesat pozitive, shikoni ngarkesat pozitive e kanë vijat e fushës dalse. Dhe çfarë bëjnë? Hyjnë te ngarkesat negative. Pra si dielli rreze dalse, ashtu është një ngarkesë pozitive. Si një vrimë zezë, të themi në thojza, gjithçka hyn, ashtu është një ngarkesë negative. Çfarë tregojnë ato? Ato tregojnë drejtimin edhe kahun e forcës që vepron mbi një ngarkesë pozitive që është vendosur në atë pikë të fushës. Atëherë shohim rastin e figurës C, kemi të bëjmë me një dipol elektrik, quhet rasti i figurës C. Atëherë tek dipoli, vijat e fushës dalin nga ngarkesa pozitive dhe hyjnë te ngarkesa negative.
Rasti tjetër është rasti dy ngarkesave pozitive që shtyjnë njëra tjetrën, vijat e fushës janë dalëse nga secila prej ngarkesës, por ato nuk priten me njëra tjetrën. Në një zonë të hapësirës në pikën e mesit midis tyre, fusha elektrike është e barabartë me zero, dhe së fundi kemi ato që quhen fushë elektrike homogjene ose të njëtrajtshme. Ç'është kjo fushë elektrike homogjene? Midis dy pllakave metalike me ngarkesë të njëjtë por me shenjë të kundërt, vijat e fushës dalin nga pllaka pozitive dhe hyjnë tek pllaka negative. Vijat e fushës janë paralel me njëra tjetrën dhe janë kudo njësoj të dëndura. Kjo tregon që vlera e fushës është e njëjtë në çdo pikë të fushës në hapësirën midis pllakave. Shikoni pak në hapësirën mbi pllakat, ajo vijat e fushës përkulen, sepse nuk është më homogjene fusha në hapësirën jashtë pllakave. Tani kalojmë tek pjesa e ngarkesave elektrike në lëvizje. Kemi të bëjmë me atë që ne i quajmë rryma elektrike. Çfarë është rryma elektrike? Lëvizje e drejtuar e ngarkesave të lira nëpër përcjellës. Ne kemi folur për përcjellësit metalik, kemi folur edhe për gjysmën përcjellësit, duke parë ato pajisjet që përdorim ne në qarqet kompjuterike. Dhe pra kemi folur për përcjellësit metalik dhe për gjysmën përcjellësit, po ka edhe përcjellës të tjerë, kemi thënë që kemi tretësirat elektrolite janë përçuese. Do me thënë, kemi folur, kemi kuptuar ose kemi menduar për rrymën elektrike në gaze, sepse rrufeja vetë është një shkarkes elektrike në ajër, por trajtimi është bërë vetëm për përçuesit metalik. Çfarë kemi quajtur intensitet të rrymës elektrike? Sasia e ngarkesës elektrike që kalon nëpër një përçues në sipërfaqen e prerjes të thorre të tij të përçuesit gjatë një sekonde. Ky është intensiteti. Tensioni i një burimi energjie. Çfarë është tensioni i burimit ose në skajet e një përdoruesi? Është energjia elektrike që sjell përdoruesi në atë pjesë të qarkut për një njësi ngarkese të barabartë, pra me një kulon. Pra themi që tensioni, që ndryshe ne kemi marrë diferencën e potencialit edhe me V, është energjia elektrike për mbi ngarkesën, njësia madhe e saj është volt. Ligji i ohmit për një pjesë homogjene të qarkut. Pjesa homogjene e qarkut, kush është pjesa homogjene e qarkut? Pjesa ku lidhim vetëm përdoruesin termik, mos harroni, ku kemi vetëm shndërim termik të rrymës. Qarku ynë, për shembull këtu, qarku përmban burimin e rrymës, përmban përçuesit, përmban dhe një llampë inkandeshente që është një përdorues termik i rrymës, llampa me ndriçim, llampa inkandeshente. Në këtë qark neve kemi treguar me shigjeta, ka unë lëvizje së elektroneve me shigjetat e kuqe, dhe ndërkohë me shigjetën e zezë kemi treguar ka unë teknik të rrymës. Ka unë teknik të rrymës është i kundërt me ka unë lëvizje së elektrone. Elektronet lëvizin nga jashtë burimit, nga poli, themi ne, negativ i burimit, ku jemi këtu, negativ, deri tek poli pozitiv i burimit. Ndërkohë që rryma rrjedh në katë kundër nga poli pozitiv tek poli negativ i burimit. Tjetër, këtu kemi shprehen për intensitetin e rrymës, intensiteti i rrymës raporti ngarkesës ose ngarkesa që kalon në njësinë e kohës. Lidhja midis tyre intensiteti që përmbi të. Nga ana tjetër këtu kemi atë që quhet ligji i ohmit, lidhja midis masive tek ligji i ohmit, ne themi intensiteti i rrymës që kalon në përçuesin homogjen është përpjestim të drejtë me tensionin ose diferencën e potencialit dhe përpjestim të është drejtë me rezistencën elektrike. Tjetër, çfarë është vetë rezistenca elektrike e një përçuesi? Rezistenca elektrike e një përçuesi është rezistenca që i bën ai lëvizjes së drejtuar të ngarkesave të lira. Kush është shkaku fizik mikroskopik që i bëhet një rezistencë lëvizjes ngarkesave të lira? Është pikërisht goditja me atomet ose me ionet, të themi në nyjet e rjetës kristalore në rastin e metaleve. Dhe pjesa e lëvizjes kaotike ose lëvizjes termike të këtyre elektroneve si ngarkesa të lira. Rezistenca e metaleve varet nga këta faktorë, cilët janë këta faktorë. Lloji i metalit varet nga temperatura, varet nga përmasat, nga gjatësia dhe sipërfaqja është përpjestim të drejtë me gjatësinë dhe në përpjestim të është drejtë me sipërfaqen.
me rro kemi shënuar rezistencën elektrike specifike që tregon varësinë nga lloji materialit, por edhe varësinë nga temperatura. Po çfarë është rezistenca elektrike e përquesit? Rezistenca elektrike e përquesit është rezistenca që I bën ai lëvizjes së drejtuar të ngarkesave të lira, që nuk është gjë tjetër veçse rryma elektrike që kalon nëpër përques. Po, ne kemi folur në fakt për përquesit metalik, I kemi trajtuar përquesit metalik dhe kemi folur për pajisjet të cilat përbëhen nga gjysmë përquesit. Duke trajtuar rezistencën elektrike të përquesve metalik, ne kemi treguar që rezistenca elektrike përquesve metalik në kuptimin mikroskopik, themi që shkaktohet nga goditjet e elektroneve me ionet që ndodhen në nyjet e rjetës kristalore. Prandaj, sa më intensive të jenë këto goditje, që vjen me rritjen e temperaturës, aq më madhe është rezistenca. Por rritja e temperaturës rrit edhe atë pjesën e lëvizjes kaotike të vetë elektroneve, që do thotë vështirëson lëvizjen e drejtuar të ngarkesave të lira, prandaj dhe temperatura është një nga faktorët që e rrit rezistencën elektrike. Ndërkohë që sa më gjatë të lëvizjes, sa më gjatë të jetë përquesi, më e madhe është rezistenca se rritet mundësia për të goditur me ionet në nyjet e rjetës kristalore. Po kështu edhe, kemi thënë që një sipërfaqe e madhe mundëson lëvizjen më të lirë, edhe sipërfaqa e prerjes tërthore e madhe, pra e zvoglon rezistencën, është në përpjestim të shtrejt me rezistencën. Pra rezistenca e metaleve varet nga lloji I metalit, nga temperatura, nga gjatësia e përquesit dhe nga sipërfaqa e prerjes tërthore të përquesit, siç e treguam. Atëherë rezistenca është përpjestim të drejtë me gjatësinë, sa më gjatë lëvizin rezistencë e madhe për çusit e gjatë, nga ana tjetër është në përpjestim të drejtë me sipërfaqen e prerjes tërthore. Përquesit e trash kanë rezistencë të vogël, por gjithsesi nuk mund t'i bëjmë përquesit shumë të trash, sepse edhe mundësia e materialit që do përdorim, po dhe mundësia e përdorimit të tyre na e vështirëson përdorimin e telave përques të trash. Atëherë, si lidhe në fakt rezistencat, sepse çdo përdorues elektrik ka rezistencë të vetë, rezistencën elektrike. Dhe gjatë përdorimit të tij kemi shndërrimin e energjisë elektrike në një pjesë e saj në energji termike. Rezistencat elektrike mund të lidhen në seri varg njëra pas tjetrës. Kur ato lidhen varg njëra pas tjetrës, intensiteti I rrymës është I njëjtë tek secila prej tyre. Ja ku e kemi këtu. Diferenca e potencialit në skajet e lidhjes është shuma e diferencave të potencialit dhe nga ana tjetër rezistenca ekuivalente e kësaj pjese është shuma e rezistencave që janë lidhur në seri. Rezistenca ekuivalente është ajo rezistencë që po të zënësoj ato të dyja prodhohen të njëjtat efekte me të dyja rezistencat njëkohësisht. Rezistencat lidhen në paralel. Shikoni këtu, kemi një degëzim të qarkut. Pra, kur kemi lidhjen paralel, kemi thënë, kemi deg të ndryshme të qarkut. Çfarë ndodh? Intensiteti I rrymës ndahet në deg të ndryshme, prandaj rryma në hyrje është shuma e rrymave në dalje. Diferenca potencialit është e njëjtë në secilën nga degët dhe rezistenca ekuivalente e lidhjes në paralel është e tillë që e anasjellta e kësaj rezistence ekuivalente është e barabart me shumën e të anasjelltave të secilës nga rezistencat. Pra një për mbirë themine, një mbirë një plus një mbirë dy plus një mbirë tre, kështu me radhë, sa do rezistenca që të kemi lidhura në paralel në atë pjesë të qarkut. Tjetër koncept që kemi trajtuar, kemi folur për punën që bën rryma elektrike. Puna e rrymës elektrike është puna që bën burimi për shvendosjen e ngarkesave elektrike për gjatë qarkut elektrik. Dhe pikërisht kjo punë që burimi bën I jep atyre energji, I jep ngarkesave energji, do të thotë që transferon energji në atë pjesë të qarkut. Energjia elektrike është energjia që transferon burimi në atë pjesë të qarkut. Pra puna e burimit është e barabartë me energjinë elektrike. Dhe shprehen si prodhim I intensitetit të rrymës, diferencës potencialit dhe kohës së kalimit të rrymës në qark. Kuptohet që maten në gjaul. Efektet të rrymës elektrike, kemi efektin termik, që shoqëron çdo pajisje, është çlirimi I nxehtësisë, ose shndërimi I energjisë elektrike në nxehtësi, por kemi dhe efekt mekanik, që ventilatorët rrotullohen, kazani lavatriqes rrotullohen, e të tjera pajisje, fshesa me korrent gjithashtu, ne
ndjejmë një lloj zhurmë gjatë punës, bën punë mekanike. Tjetër kemi efektin magnetik, zilja punon tha me magnet e të tjerë dhe kemi gjithashtu edhe efektin kimik të rrymës. Të gjitha këto janë efektet e rrymës elektrike shoqërojnë. Tani ne kemi folur shumë për efektin termik, nuk e kemi trajtuar efektin mekanik, efektin magnetik akoma dhe efektin kimik të rrymës. Fuqia elektrike çfarë është? Është energjia e transferuar në njësinë e kohës. Do të thonë fuqia është energji për mbi kohë. Dhe si e tillë ajo shprehet me prodhimin e intensitetit me diferencën e potencialit. Kjo është fuqia e plotë e rrymës elektrike e realizuar në një pjesë të qarkut. Kjo fuqi e plotë është e barabartë me fuqinë termike nëse ne kemi të bëjmë me një pjesë homogjene të qarkut ose përdoruesin termik të qarkut. Pra këto janë të barabarta nxehtësia me energjinë elektrike në rastin e përdoruesve termik. Por në rastin e përdoruesve jo termik, mekanik, magnetik e të tjerë kemi shndrime të llojeve të tjera dhe ne përpasoj nuk mund të zbatojmë ligjin e Ohmit në trajtën që intensiteti është në përpjestim të drejt me diferencën e potencialit në përpjestim të drejt me rezistencën, sepse kjo lidhje vjen për rastin e përdoruesit homogen, duke shfrytzuar faktin që energjia elektrike shndërohet e gjitha në nxehtësi ose fuqia e plotë e realizuar në atë pjesë të qarkut është e barabartë me fuqi termike. Këtu kemi poshtë një lidhje të fuqisë me diferencën e potencialit dhe me intensitetin e rrymës dhe përdorimin e formulave përkatëse sipas llojit ushtrimit që ne duhet të përdorim. Ne gjithashtu kemi folur për elementet linear dhe jo linear të qarkut, kemi folur për jetin elektrik kombëtar, kemi folur për sigurinë nga goditjet elektrike, duke pasur parasysh që zbatimin e ligjit të Ohmit, kemi krahasuar elementet linear dhe jo linear të qarkut elektrik dhe kemi folur për rrjetin elektrik kombëtar se si realizohet transmetimi i energjisë elektrike. Pra, këto janë njohurit kryesore të lidhura me elektricitetin, qoftë elektriciteti statik, po qoftë edhe elektriciteti në lvizje ose si themi ne rryma elektrike. Faleminderit që më ndoqët, miru pafshim.